Sahër për kalion që këne i hymje për në përën bukurën, për ma gërdi të vetën. Ja, po e edhe më shirë në naqë. Ti po të gërdi të vetë, pa shu po është zëte që e të fërë, hajë për ti po është një. Ja, ma dole t'jen, kështu në djetë minja, me dole dikon me dole jashtë, me vlete e shatë minjëra, se e nëse. Ja, unë me shbash me në kërë. Ti se ishe po, mas manekene. Qërë te? Manekene. Kush është ashtu e? Po t'ja jenë me e me qitë, po t'i ku i thua e brashto, po unë jam gru e burrit bre. Po nuk me nova. Nga qa po thëmë, ma di kejnë e vetë, ma di kejnë e nëllën, vetrat, ma di kejnë bomben që t'ka në kërë kështo. Po nuk me nova, ti nuk e qëpëtove. Shpar të shkëptime bre, që ishme se po kujta s'di gramatiku na, ti nuk dhe me më thonë ma di kejnë. Po bre, se me ku t'a qky kërë, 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 Thank you.